Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, është momenti të realizojmë një komunikim të drejt për drejt pikërisht për këtë arritje si stimul. Zoti Fadil Qidaku na bashkohet në këtë transmetim të drejt për drejt, drejtuesi i Akademisë së Shkencave dhe Leadershipit në Zvicër. Mirëmëngjes dhe mirë se vini zoti Qidaku. Mirëmëngjes zonja Alishani, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve për kohën. Zoti Qidaku, bisedën e sotme për fat të mirë do të na duhet ta nisim bashkë me këtë lajm të mirë që na bën edhe krenar. Këshilli Kantonal i Lucernit tashmë ka zgjedhur shqiptaren e Kosovës, shqiptaren e parë, Ylfete Fanaj, si kryetare të këtij këshilli për periudhën 2020-2021. Në shqimtip të parë tingëllon arritje e madhe. Si e gjykoni ju këtë përfaqësim shqiptar në një shtet si Zvicra? A është ndihmues në ndërtimin e një imazhi që shqiptarët sot edhe kurdo do ta doni në botë? Unë rrallë të parë i uroj shumë sukses zonjës Fanaj, e cila po na si të themi kështu, po na bën të ndihemi emocional jashtëzakonisht pozitiv, dhe është një arritje jashtëzakonisht e madhe që një vajzë e cila ka migruar këtu tani ta udhëheq atë parlament të Lucernit, i cili është shumë konservativ, të themi kështu, dhe aq me rëndësi është që ajo vjen nga një parti socialiste, të themi kështu, që merret natyrisht me ndihmesën e njerëzve që janë në kantonin e saj, që janë nga ana ekonomike jo edhe aq të avancuar. Në të njëjtën kohë, kjo është një, si të themi, një mostër jashtëzakonisht premtuese për të gjithë politikbërësit dhe politikbërësit e diasporës, domethënë të botës shqiptare, të cilët janë tani duke u kyçur nëpër sistemet e vendeve ku ata punojnë dhe jetojnë, dhe vetëm ju uroj suksese. Ne jemi duke u organizuar tani edhe në Zvicër natyrisht, por edhe në shtetet e ndryshme, siç janë Austria, pastaj ato skandinave. Kemi në Austri zotin Bahret Troja, i cili është duke organizuar, me sa diun, dikun një 50 politikbërës janë në Austri që garojnë për garat komunale, por edhe ato të provincave dhe domethënë të shtetit austriak, pastaj edhe Bahret Troja në shtetet skandinave, dhe këta por edhe shumë tjerë janë bashkuar edhe Akademisë së Shkencave dhe Leadershipit, Departamentit të Politikës, dhe qëllimi ynë është që ne sa më shumë të mobilizojmë njerëz të tillë si zonja Fetaj e të tjerë, të cilët do kyçen në politikën e vendeve xhexhese, dhe këta do shërbejnë si një rrugë, si një udhë lidhëse mes të vendeve ku ata bëjnë politikë dhe vendeve amë siç është Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe vise të tjera në Ballkan ku jetojnë shqiptarët. Pra, personalitetet të tjera të cilat vinë nga bota shqiptare dhe që presim të na bëjnë krenar edhe në vendet e diasporës ku ata jetojnë, veprojnë dhe japin kontributin sot. Megjithatë, për t'u rikthyer rastit të Zvicrës, është emocionuese kur i kujtojmë edhe numrin e votave, 3925 vota të mbledhura nga banorët cilët kishin të drejtë vote në qytetin e Lucernit. Ajo ka fituar tashmë drejtën përfaqësoj elektoratin, por edhe partinë e saj, çka është një arritje më shumë. A është zyrtarisht zonja Ylfete shqiptarja e parë në Zvicër, apo ka pasur edhe arritje të tjera që ndoshta mund t'i përmendim? Këtë nuk e di saktësisht, ju them drejtën, por ne kemi shumë edhe njerëz të rënë në Zvicër që kanë domethënë aspirata të njëjta. Me sa e di, domethënë të jetë një udhëheqës e një parlamenti, tash si të them nuk kam informata të sakta, por me sa di kjo do të jetë e para që udhëheq një parlament të një kantoni, sepse kantonet në Zvicër kanë një autonomi jashtëzakonisht të madhe, do të thotë. Zvicra ka një sistem federal, dhe me sa di, por unë jam si shkencëtar i leadershipit, unë jam çdo herë i rezervuar ku nuk jam 100% i sigurt të them, por me sa di është e para që udhëheq një parlament. Gjithsesi është një arritje jashtëzakonshme. Nga ana tjetër, zoti Qidaku, do diskutojmë edhe një tematikë që u lidh edhe juve dhe komunitetin shqiptar në Zvicër e kudo. Pothuajse në çdo vit parazgjedhor në Shqipëri të paktën nis të përflitet dhe të kthehet në arenat e diskutimit politik vota e juaj, vota e migrantëve. Kështu ka ndodhur edhe këtë herë, tashmë kryeministri ynë Edi Rama, ministri i diasporës zoti Majko, ka nisur ta përmendin si një domosdoshmëri. Madje po flasin edhe për garancitë që do të ketë nevojë vota juaj për të mos u cënuar ajo në të ardhmen.
Ju si e shihni, është një nismë që besoni se do të shkojë deri në realizim apo do të jetë një përdorim paraelektoral i kësaj çështje dhe sërish kontributi juaj do të mbetet në diskutim? Zonja Alishani, kjo që thuani ju dhe kjo iniciativë tani që qeveritarët e Shqipërisë kanë ndërmarrë, por edhe ata të Kosovës do të thotë kanë atje me ligjësht, domethënë kemi të drejtë vote. Kjo do ishte domosdoshmëri që të behej shumë me parë natyrisht Shqipëria si vendi ka edhe obligim moral, por ka edhe obligim shtetëror që t'i mbrojë çdo shqiptar ku t'jen në tërë botën. Unë edhe apeloj që Shqipëria dhe duhet ta pajiste me pasaport çdo shqiptar në tërë botën ku është, ka edhe sa i përket si thash moralit, por edhe sa i përket edhe pjesës domethënë juridike. Tani vjen pyetja, a do duhet që shqiptarët nga diaspora të votojnë? Natyrisht që do duhej, dhe fatkeqësisht si Shqipëria, si Kosova, me vitet të tëra, Shqipëria më shumë se sa më shumë se 30 vite për që ka ra komunizmi, por edhe Kosova më shumë se sa 20 vite pas lirimit, janë jashtëzakonisht duke anashkaluar këtë aset që është jashtëzakonisht i çmuar i diasporës shqiptare. Vetëm ta nënvizojmë këtë se si Shqipëria, si Kosova do falementonin të paktën brenda një viti nëse nuk do ishte diaspora, do të sa i përket financave. Pra, zote Qitaku, kjo është rëndësia që ndoshta duhet i vëmë theksin. Nuk e harojmë diasporën kur bëhet fjalë për emitancat, megjithatë e harojmë kur bëhet fjalë për garancitë që mund t'i japim përmes shprehjes së vullnetit, siç është vota e tyre. Bravo, keni absolutisht të drejtë, aty desha të vi. Fatkeqësisht ato parat që thati shumë mirë, ato po i marrin si Kosova si Shqipëria, mirë po kur është puna, domethënë për vendimmarrje ose paktën të ju ndihmojmë, se tani ju e pat kjo zonja Fetaj, kemi të tillë, domethënë të tilla edhe në aspekte të tjera, jo vetëm në politikë, ku ne vendeve si Shqipëri si Kosovës mund t'ju ndihmojmë dhe jemi duke oferuar çdo herë oferta që t'ju ndihmojmë në për negociata të vështira që tani do e presin për shembull Kosovën atje, por edhe Shqipërinë, siç dëgjova përpara në negociatat me Evropën. Ne kemi njerëz që tani domethënë kanë arritur majat e suksesit në përfusha të ndryshme të të biznesit, por edhe të politikës, të leadershipit e tjera, të mjekësisë kështu me radhë në botën perëndimore. Kështu që këto asete fatkeqësisht nuk përdoren. Unë e interpretoj një frikë të jo racionale të politikë bersëve si të Shqipërisë, si të Kosovës, kur dihet që çdo iniciativë, të them këtë me modesti, por historia e din, është bërë pikërisht nga diaspora, do të thotë edhe çlirimi i Kosovës, për shembull organizimi është bërë nga diaspora, nga Zvicra këtu, nga Slovenia, për shembull, ku shtëpia e Tem Ramadanit ishte bërë një qendër komunikimi mes Amerikës, Albrightit, Hashim Thaçit e tjerë aktorëve që domethënë kanë qenë të involvuar në këto proceset vendimmarrëse për kombin ton, domethënë për Shqipërinë Veriore, Dardanin. Natyrisht, zote Qitaku, urojmë shumë që kontributi, vlerat, profesionalizmi edhe asetet intelektuale që vinë nga diaspora shqiptare, e që sidomos në këto kohë kemi mësuar që janë të shumtë në numër, të bëjnë gjithmonë e më tepër pjesë e jona e të kontribojnë për ta bërë edhe më të mirë këtë vend. Absolutisht, zonja Alishani, këto thamë edhe njëherë, bëj edhe njëherë apel publik që qeverit e Kosovës dhe të Shqipërisë, por edhe të Maqedonisë, që mos të hezitojnë që të kontaktojnë ekspert nga diaspora të cilët mund të ndihmojnë. Vetëm ta marr shembull kolegun ton nga Suedia, zotëri Avni Dervishi, që ka bërë domethënë këso konsultan dikun në 82 vendet të botës, se ai mos të involvohet në këto, për shembull në për këto si janë këto negociata, për shembull të tjera, pastaj edhe shumë të tjerë, por ne jemi duke organizuar që do të thotë intelektualët shqiptar të bashkohen dhe në mënyrë të organizuar mundën të ndihmojmë me shumë vendeve por këto të fundit duhet mës të na bllokojnë dhe të hapim rrugët, sepse ne së bashku, ne nuk do të them që vetëm nga diaspora do të vinë gjitha, por ne së bashku me
kolegët e jashtëzakonshëm profesionalistë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe vende tjera shqiptarofolëse të Ballkanit të bëjmë atë çka është e mundur, sepse sot nuk flitet më për leadershipin, them këtë me plot përgjegjësi si ekspert i kësaj fushë, si njeriu më i cituar them në shkencën e leadershipit momentalisht në tërë botën, është se neve na duhet një team leadership, një leadership ekipor, jo vetëm një Fadil që komun emrin ose dikush tjetër, por së bashku ne mund të bëjmë gjëra jashtëzakonisht të çmuara. Pra ndoshta sa më mirë ky angazhim e ky kontribut që mund vi nga diaspora shqiptare do të mund të garantojë përmes vullnetit të shprehur fillimisht me votë nga ju. Absolutisht, siç thash edhe më parë, kjo është një must që thonë në anglisht, kjo është duhet të bëhet shumë më parë, por nuk duhet natyrisht si ajo parafolja që foli që mos të abuzohen ato vota siç fatkeqësisht janë bërë edhe në Kosovë në për situata të ndryshme. Pra, këtu duhet një vetëdijsim jashtëzakonisht i madh, duhet të involvuar edhe njerëz nga diaspora që ta shiqojnë këtë proces të votimit, që të janë drejt për drejti aty. Tani kemi edhe domethënë duke falendëruar kësaj teknologjisë informative edhe mundësi të ndryshme, por duhet shiqohet se vota është një gjë e shenjët në demokraci dhe ne nuk duhet flasim për demokraci, por ne duhet punuar. Fatkeqësisht në botën shqiptare, jam duke folur domethënë në vendet shumë më shumë flitet, posaçërisht nga politik Berisit dhe shumë më pak bëhet. Gjitha ato negociata që janë bërë ose janë nënshkruar mes bashkëpunimit Kosovë-Shqipëri rrinë domethënë ashtu dhe nuk aplikohen. Kosova dhe Shqipëria do bashkoheshin që një kohë të gjatë, do të thotë emocionalisht, por edhe shkencëtarisht dhe me kulturë ku ta diun, por mos kishim leadership jo kompetent. Zoti Qitaku, si një nga zërat përfaqësues të diasporës shqiptare, ne ju falenderojmë për gatishmërinë dhe kontributin e përhershëm. Faleminderit që ishit sot në A2CNN. Ju falenderit juve, zonja Alishani, edhe për këtë besim që keni të diaspora dhe që involvoni domethënë edhe në mediat, se fatkeqësisht si në Shqipëri, si në Kosovë, shumë nga mediat domethënë janë të kapura nga këta qeveritarët dhe nuk ka dikush shans që ta jap një mendim të lirë. Ju falemnderit shumë, gjithë mirat kombit shqiptar. Besim dhe falënderime të plota. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit.